Po, pra. Po, kemi dëgjuar ai shumë zoti Alibe dhe në fakt flisni mirë se fjalët i rendisni bukur, po në fund duhet na duhet një produkt padyshim dhe jemi në kemi përcaktuar në konferencë kryetarëve edhe datën e raundit të dytë të votimit dhe do ishte arsyeshme që nga kjo tryezë tani ose pas dite kur të doni ju, në 5, në 6, ne jemi në dispozicion, në 7 e më 8, të jemi këtu, po, me ju, me kamera, pa kamera, për ball, apo si të doni të jemi ulur, vetëm në këtë pik, këto parime që i keni në këtë propozimin tuaj, qëndrimin e grupit parlamentar, që nuk e di sa është qëndrimi i grupit parlamentar, po gjithsesi kjo çështja juaj, ti mi shëroni, në emra konkret dhe më duket se propozimi i Zotit Mediu ishte shumë i arsyeshëm se ai ka dhe eksperiencën e negociatave të mëparshme, mund të kemi mendime të ndryshme për ato procese, po një gjë është e sigurt që palët kanë diskutuar dhe në atë kohë opozita, kemi qenë ne, nuk ka hezituar në asnjë çast dhe nuk ka patur asnjë kompleks për t'u përballur me emrat e saj, me parimet e saj dhe i ka qëndruar këtij procesi, pavarësisht se në raund fundit mund të jetë zgjedhur edhe një ish ministër i brendshëm i Partisë Demokratike. Po kjo nuk ka asnjë rëndësi dhe nuk e kemi as paragjykuar, as gjykuar për aktet e tij të mëvonshme. Tani askush nuk mund ta vër në diskutim ftesën tonë, është serioze ose është serioze. Ftesa jon ka qenë serioze që në çastin e parë të këtij procesi. Pra, procesi që ne kërkojmë është një proces serioz që synon zgjedhjen e presidentit në tre raundet e para. Ne as vëm kushte, as pranojmë kushte. Kjo duhet jetë e para dhe duhet jetë e pa diskutushme kur palët ulen për të folur për zgjedhjen e presidentit Republikës. Ne investojmë durim edhe aty ku ka nxitim apo ka kërkes për t'ju shmangur procesit. Unë e kuptoj që ju mund t'a shihni zgjedhjen e presidentit Republikës si një patate të nxehtë. Po në fakt është një proces i ftohtë që në këtë piku jemi ne dhe në këto afate që kemi, kërkon emra konkret. Nuk kemi asnjë problem as me kriteret që ju keni përcaktuar këtu dhe t'jeni të sigur që sa herë Partia Socialiste ka patur në dorë për të zgjedhur presidentin e Republikës apo ka patur numrat, i është përmbajtur edhe pa i shkruar këtyre kritereve që ju keni përcaktuar këtu. Për shembull, dekriminalizimi as ka nevojë të përmendet këtu sepse ka ligji, por edhe çështjet e tjera të legitimitetit, të dekomunistizimit e tjerë, shiheni mirë historikun e zgjedhjeve të presidentit se do gjeni që nga Partia Socialiste është zgjedhur vetëm një president Republike kur ka pasur numrat, Recep Mejdani, burr shumë i nderuar. Tani vijojmë me çështjen tjetër. 20 deputet duhen vërtet për të propozuar një emër për president Republike. Të qëndrojmë këtu, por asnjë deputet dhe asnjë grup deputetësh nuk mund të mbaj peng zgjedhjen e presidentit Republikës me pretendime për legjitimitet të këtij kuvendi. Nuk jeni ju që e përcaktoni, është legjitime apo jo kuvendi i Shqipërisë, apo është legjitime apo jo kjo shumicë. Besoj e keni të tejkaluar këtë debat brenda grupit tuaj parlamentar, se shoqëria po e ka të tejkaluar, se nuk ka asnjë dyshim, asnjë institucion serioz mbi legitimitetin e këtij kuvendi. Dhe pyetja që lind natyrshëm është cila është karta juaj dhe cila është e përsia juaj ndaj nesh që pretendoni që ju jep ekskluzivitetin në këtë proces. Asnjë palë që ulet në këtë tryezë me dashamirësim, po dhe me detyrën kushtetuese për të diskutuar për kritere apo për emra, nuk e ka as kartën morale, as superioritetin, as ekskluzivitetin e këtij procesi. Dhe nëse flasim për kompromise, edhe për hir të kujtesës, duhet kthehemi edhe te kontrasti. Ju natyrisht në rrethana të ngjashme nuk jeni sjell siç po sillemi ne sot, po kjo nuk na bën ne më pak të gatshëm që të insistojmë që t'ju përfshijmë ju thelbësisht në këtë proces.
Ju thatë që ne kemi qënë të gacha dhe jemi përfshirë në proces. Në fakt, ju askeni dalë, askeni hyrë nga kërë proces ende, se përvec se dërgimit të disa shkresave dhe këti debati me kamera sot, nuk keni prodhuar ende as një proces të brëndshëm, as një produkt të gatshëm për ne. Ne ju ftojmë shumë sinqerisht, na jepni 1, 2, 3, 4 emra. Këto dy raunde janë, mund ta themi, ekskluzivitet juaj në zgjedhje dhe ne jemi të gatshëm që këta emra t'i shohim pas një lloj paragjykimi dhe të mundohemi t'i japim shqiptarve atë që kemi deklaruar në ditën e parë kur kemi shprehur vullnetin që kreu i shtetit të mos jetë deputet apo antar i Partisë Socialiste në kuptimin e një pjesëmarrje aktive në politik, t'i japim një president të të gjithë shqiptarve. Se presidenti që kemi në fakt ka qenë juaj edhe për zgjedhje, i ka përkitur opozitës në gjitha kuptimet, edhe në frym, edhe në gërm, president më opozitar nuk mund të kishit gjetur, po gjithsesi jemi të gatshëm që kur të doni ju të ulemi, na sillni emrat dhe të provohemi. Është detyrimi juaj kushtetus, po dhe detyrim ndaj publikut që të prodhoni disa emra dhe të testoni pastaj gatishmërinë tonë për të diskutuar, ashtu siç nuk mund na hiqni ne të drejtën për të dhënë propozimet tona. Faleminderit.